Mirë se vini në kanalin tim VIP TikTok ALB. Ngjove, që ta haj. Oho. Ta hash, ta hash ti, e mos më na Me ke i bën këto muhabete ky, me ke? Ngjove. Me ke i bën këto muhabete? Ngjove, gëzak. Mos e kanë qështu, a ngjove. E mos ma caro. Se s'është Po i- mirë. Qa mos ma caro, qa do ti të thoj më ty ai? Mos ma caro. Për qa ishte kjo temë që ta haje ti? Edhe unë nuk të bona si gjo, tash nga Kozaku në live. Për qa do ta Në këtë haje video ti, do qa ndiqni haje? muhabetin e Aleksit me Samin për Hadembetin me Kozakun. Mu më vje keq me prish, muhabet me njerëz si ha e pi, e kam zor me prish. Po jo, ky është për të prish se ky është best friend. A ngjove vllajën. Edhe si jam mësu me prek njerëz thun që ha e pi. Veç ku ma bin shpirtin ma e punës. Nga Kozaku, nëse ti ndjesh i ofendum se je laper, ma je vet, se unë s'thash. Nga Kozaku, që je më i Kujt i famshëm thuj që e laper, deklaro jo, vetën vet, që je më Kujt i i thu famshëm. laper, o zio? A ngjove. Kujt i Nëse thu shko benja laper? për laper, je ti o Kozak. Ah, Okej? koz laperi. A, kupton? Koz laperi. Nëse pas ka shku menja që aty vlla. Pare të ju. Unë s'ta thash ata, nga Kozaku, të famshëm. Je shumë gabim, u vllaj. Jo me ma shkujt emrin Alex mu. A ngjove, se s'është mirë. Jo me mu. Ti me ta shkujt emrin Alex. Qa kuptimi ka kjo? Gjeja, s'm ka thirrë në herë o Alex. Ku ta shkrujti? Në WhatsApp shtashër. Tani, tani? Ore. Gjo tani, gjo. Tani të pas ka sha aty, ai se ai e di, ai është pjesë kurve. Tani të pas ka sha, vetëm se të ka thënë o Alex. Ai se qa të kishte thënë tani një fjalë tjetër ty që më thoshte mu thoi kështu se i bëhet qefi. Jam ka në Kosovë. Dhe. Jam në javë. Opa. Adër. Po do të mu shi rob miletit, atë kam thonë do të më vash kërdhej rob miletit, o budall. Bravo. Angjo. Do të mu shi rob, ju më thonë ka 100.000 lek, 200.000 lek miletit, o njëra. Po vash shi rob të me therë babër, budall, i kash po të tham, ciao. Hajde, lovi, mos u tharto tron, po do të mu shi rob. Kiva rob miletit, me të therë babër. Ciao. Jam shumë smur, cio. Më ka po nethet, keq fare. A mërë kozi mërë të qifsha ato turike shumë tur që ke. E vjallë, aman, se s'ka lidhje me kozën. Nuk e ka lidhje. Nuk e ka lidhje. Hajde gëzuar. Me qëta? Unë s'po flas më mirë se i kam pirë dy gota sonte. Jo, jo, mos fol ti abu, rriti, gjo. Nëse po ju pëlqen video deri në këtë moment, mos harroni të bëni subscribe. Po zio, po qa ka qa do ta haje ta di më vlla, qa ishte? O dorë, po të bëj fallo do ma kthesh? Ta më grase e kam thonë. Tani, qa ka ndodh me këtë, di që atje do? Se ti flet drejt o vlla, se ky bën me kode, kod, kupton? Po birë kurve se më të marrë vesh ose sen se më të kuptu kur gjamë, vesh më të e gjuhë këta sa të ma caru kin live, se rëp të shtëpisë ose sen se më në Bruxelles për qef të jemin, po, që ti i rëp. Kush ma ka caru Lexin? Alex? Ti ditë ka i shumë që na bën kështu tragjeditin e për atë lapere. po. Qa ka ndodh më vlla? Po dhe mirë keme? Shumë mirë keme të bisedu, bisedat mira. Ore shpërthej herë vlla, qa kena, kush ke frikë ti ana? Gazi i Tepelenës nuk bëhet më me atë për zotin. Gazi ti ka borxhe, Gazi më tha më thirr ti marr atë Ah, mano kozak. O, Kleviol. Po nuk bëjmë për kanë për burrë, o Lek, Nuk qa, qa, bëhet, o Lek, o xia, nuk bëhet më po të them. Kështu që Mos ja qini rotë o burë, se tash me njerin ja qi fshat motrën. E, po bari E ka punosh me një- Motër qira, që ti thysh? Po mërzitu, më mos ja qini rotë. O, vlla, na dali Edhe motër ti flas qira dita pis. ditës. Mu mërzitu. Ore, dita ditës po të them, del me një motër qirë. Ore, dita Mos fal ditës. mo, këtë pjevë robë që në dole, ziro, Ore, dita ditës, e, të zhgënjejnë, o, xio. Me Shikoj robë si shpije të është zhgënjën sa. gënjyr ti. Shikoj si është gënjyr ti, s'ke faj, o vlla. Me robë shpije, po shi qarë ftyrë, o vlla jem, po mos e rruj më karë. Kape, kape. Mos e rruj më për kanë më robë. Këtë bu bishtin e të kanë Si e bërë, o vlla, je plakur fare. Po edhe kur kilon në milionar, më robë, si e mërzi që ka shpër besh. Si ja motrën, të ka hyp tension të syt, o vlla. Të ka kap tensioni të syt. Do na qërrohesh. O, lek! Jo, o lek, there o zi, o lek. Unë i there o lek. O, lek i treta i madhi, jo ti. Rob të shpis, unë i them o lek, po pas e di kush i there i madhi, po unë i there o lek. rob. Ore, po qa ka ndodhur? O, abu, da pyesësh i herë ti, o vlla. E di unë që ka ndodhë. Qa ka ndodhur? vlla? Na i sqaroni një herë ta dim se po flasim. O Sam, live, çka ka ndoshta- bo vaki jo Sam, se mos Ndoshta po s'ka kallzon ti faj vaki jo Sam, koz se ti njerë, ti. se ti, ti të bën dhe me faj në njerë zio, se nxitohesh. Ndoshta dhe s'ka faj djali herë. Ka ndodhë që e buk shkelsave edhe bespremave duhet me kap njënin një herë dhe me, me lënë një shembull këtu. Ja ke për të kapur sa. Edhe do ta edhe do ta bëj edhe do ta bëj do ta bëj një shembull pa e lënë TikTokun. Ah, ma, sa më sa. Rob ka rob ka me të nimu unë ose ma rob shpije, bro. Oho. Po sa me ka për të kapur. Edhe shembulli s'bohet të bo të bo video të postu video, po shembulli bëhet masi që dalin prej spitalit në karroce. Edhe Po mu si se bëjmë njëri ne gjithë ta çuna, gjithë ta, ë? Unë se bëj dot o vlla, s'kam ta kap. As unë zio se kam karrierë. Do ta baj ose s'mjev kërkush bro, Glen. Oh, po ti gjuhë me armë, o vlla. Ne du ta rrafim. O ti Kush thishte, ndjek, kush ndjek ty na mbrapa? apo do të me hinë rend ti para para rendit. O si përfundim që si përfundim çka ka ndodhur Lex? Patëm më shau një në koment të dërë. Shpresa nali komentet. Ja si ja si fshaton në më pyet më di Jo, që, për çka të unë s'u ka shokur kush. Po i ki do rrugaç edhe ti që që po flasin. Po, po, ti ke shumë rrugaça. Ja s'kom heq. A, pa, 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 si je ti. E, O, si jam je ti, unë. ti je min me sahat. Unë? Ti, ti je imagjinata çdo burri, më. E, ja nisi kë. Ej, pritë, zo, Po shi pritë. si del ti, shi si del ti. Është, është vap, është vera, Klevjo. E di, më, e di, pse në dimër si del ti. Po dal veshu me gjup. Ha? Ti je shejtane, më. S'jam shejtane, jam shumë e Shejtani. Gjen dhe profilin ku të shko më bukur. mirë. Ej, zotru. Mos harroni të bëni like dhe subscribe. Kur do më në ardhë në Zvicër me kënduar. Do vi... Kismet, nuk e di datën fiks, po do vi. Edhe ta shohim do vini. Na i rinura, na i. Po Gjio, çka ka ndodhur o vlla që po na bën këtu sikur ka ndodhur vaki? Po, po, mëra, Alex, po na sa mirë ke më në Jeni të punë fal mër burr, jeni të fal jo, t'ju në gjuh jam. Po ne nga që s'po flet ti po të pyesim 16 herë o vlla. Po s'ka si gjë mër burr s'ka ndodh. Po çka ka ndodhur? Okej, ne vjall, kërkojmë. shqiptari sot e ke përdori 1 2, kena hangër buk, kena bo buk, kena hangër buk, kena bo buk, por kërkush bukën se respekto, ke vjall. Po. Dhe mu më vrat fort me dikan si ulem në tavolinë, e me dikan si e qu vetëm barbon vetë se se qu unë. Unë e thom mënyrë tjetër, e tjerë të qujnë mënyrë tjetër, edhe me m'fol, me m'fol me germa të mdhaja, më vjen me vje. Unë të respektoj du fort, edhe zhgënjesh me rob që i afron, se me rob që s'i afron, nuk zhgënjesh kurrë o vlla jem. Se s'ma kari sa dalin të shajnë në TikTok, se mu maksimumi kari në gojë ma morin. Edhe nuk ja jap çdo kush. Alex, jo more këto! Po s'voj shpres, rob, karin tem nuk e marrë çdo kush, shkoj shpres. Alex! E kam general, nënë e motër. Ki pa respekt, biti! Po nënë e motër po ta them se ti e ul në pesë burra, ti dhe kemi hik në shtë ma betër. Masi, për respekt. Ti e gjë. E kthej Ata dhe kondicionerin tjetër ka, se tha Me rok kom shpi. vap. A më mirë? Po mu më dhem shumë, në shpirt më dhem. Mi fol dikuj që ha e pije, s'jam mësu o vlla, s'muj. Nuk muj, se unë nuk, as nuk të ofendova, as nuk të... Ore qa ndodhi mor vlla na i trego se na plase se do iki të lajm o vlla se jam për koncert. Shko për koncert të Klevjol, Semi, thërë Semin, të vinje sa ma ka premtu të hanën në Prishtinë, tha jam atje dhe nuk erdh. Nuk më intereso se këtë punë kena, dikush i ka punë të ma të mëdhaja, dikush i ka punë të ma të Ore vogla. ja, po pse s'vjen për një dy tre Allah, ditë pa plash? të bo, pa të bo, pa të bo ndeshje kjo, pa të bo aksident trafiku shpresa, më do me, me nga mas shpresës, po pse Pa, qera. nuk se vjen. Po, bu, a do vish një dy tre ditë bëjmë plash ti në Saranda? Po, po, Ha? po. Hajde. Po e tha, po kështu që mos të kuptoj. Hajde, ik, ik pusho ti se, Ika. Ika. hajde, çao. Ciao. Love, o, kla. Ciao, ciao. Ku je vëllër? Në Bruxelles. Tunis për Italisë më vonë. Po s'ka dalë, më sa shpet parë zotë. Kam pa janë kam pjesë. Zote e bëf me. Kondicioneri. Shmet, shmet. Kondicionerin e Ktheva, e ktheve ktheva, po e ktheva që të rënon se mbeke e, e mos po ftofna, normal. Pa tha e kom vap. Po jo mërë burri dhe që vop, tash të u gjvapa. Kur të pyti Klejo pse, pse i vesh kështu dhe e ki nxehtë. Po thash jo, është është nxehtë, thash është vera, edhe është nxehtë, është vap. Vap do me thonë se është vera. Krejt fajet i ka doktori që që u gjeni ilaçin juve si duhet. Ja, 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 se mu, s, hala kur s'ka dal me ma gjetë ilaçin dhe s'ka me dal kush me ma gjetë mu ilaçin. More Mu janë. doktori, doktori ju duhet me dhënë ilaç juve femrave. Ja, mu ja, po s'mu s'ma ka gjetë ilaçin, as nuk e ka me ma gjetë. Pse s'përdor ilaçe ti? He s'përdori ilaçe, unë unë jam qështo, pa ilaçe. Pa ilaçe. Po. O të pafsha në herë që je smu e që përdor ilaçe. Nëse ju pëlqeu video, mos harroni bëni like dhe subscribe edhe shihemi me videon tjetër.